Mandatari Zoran Zaev i pyetur nga gazetarët për përbërjen e propozim ministrave të partisë Sameti dhe nëse në mesin e tyre kishte të dyshuar nga prokuroria speciale. Tha se nuk e kishte një informacion të tillë dhe se këtë pyetje duhet drejtuar prokuroria speciale publike. Mund të kontrolloni, le të jap mendimin e tyre vet prokuroria speciale publike. Përmes tyre mund ta konfirmoni një gjë të tillë. Ju e dini që materialet i dorëzuan për të gjithë. Në lejoni që të bisedojmë. Sot shpresoj si do t'jetë dita përfundimtare për përcaktimin e vendimeve kadrovike dhe ndarjen e rresorve. LSDM-ja ne do të mbajmë mbledhjen e Këshillit Qendror të ri që u zgjodh dje. Pas përfundimit të mbledhjes së Këshillit, si partia më e madhe me partnerët tanë të koalicionit, pasi ne kemi koalicion prej 17 partive, do të propozojmë listën në kuvend për të gjithë kabinetin dhe programin e ri të qeverisë së re, tha mandatari Zoran Zaev. Zaev tha se shpreson në miratimin e vendimeve më të mençura, të cilët do të jenë zgjidhja më e mirë për qytetarët. Ndër emrat më të përfolur të ministrave të LSDM-s Oliver Spasovski, ministër i brendshëm, Radmila Shqiqirinska, ministre e mbrojtjes, Dragan Tevdoski, ministër i financave, Nikola Dimitrov, ministër i jashtëm dhe Mila Carovska, ministre e punës dhe politikës sociale. Ka patur shumë reagime në rrjetet sociale lidhur me përzgjedhjen e ministrave. Maqedonia ka nevojë për qeveri që do i kënaqë nevojat e qytetarëve e jo të partive, vlerëson Xhabir Deralla nga organizata jo qeveritare civil. Ajo që Bashkimi Demokratik për Integrim ofron kuadro të vjetër në një pjesë të saj është provokimi paturpshëm ndaj qytetarëve. Nëse keni parti e cila nuk mundet të dalë nga rrethi i ngushtë, rrethi i fuqisë, ajo as që dëshiron t'i ofroj kapacitetet e saj, ndërkohë që e dim se ajo vërtet ka kapacitete të mira dhe të nevojshme për këtë shtet, pavarësisht nga cila parti apo nga cila bashkësi etnike vijnë. Kjo do të thotë se kjo parti edhe më tej vazhdon me këngën e vjetër, tha Xhabir Deralla nga organizata jo qeveritare civil.